Të mërkurën, një delegacion i dërguar nga Ati i Shenjtë, i kryesuar nga kardinali Giuseppe Bettori, vizituan Shkodrën bashkë me kardinalin Ernest Stroshani. Ndalesa e parë ishte në muzeun Vendi i Dëshmisë dhe Kujtesës, ku kardinali Ernest Stroshani gjatë regjimit komunist kaloi 3 muaj hetuesi, pasi u arrestua natën e kryshlindjeve të vitit 1963, nga që mbajti mesh për John Kennedy-n. Me shiel më vrapa, je i arrestu me nëmet popullit, je i dinu me dvarë peritare. Pse i ke thënë popullit, duhet me dekë të gjithë për krishën, me kanë besnik të fes, edhe ke thënë mesh për presidentin Amerikan John Kennedy, tërë mund për pari ishte vëra dhe urën pava pari gjasht, si kur e dini tanë më të shaj e përshidet. Ne e dim se feja e krishterë është themeluar mbi sakrificën e krishtit në kryq, por që nga fillimi i ekzistencës e kishës, vuajtit kanë qenë pjesë e jetës e martirëve. Është një vazhdimësi asaj që është martirizimi i krishtit dhe martirizimi i shumë personave që për besimin e tyre kanë pranuar të vuajtje si këto që pash sot. Ne duhet u jemi falendëruas martirëve të parë. Ne duhet të nderojmë për vuajtje dhe për ulje të gjithë martirët, ata që kanë vdekur dhe ata që janë gjallë, sikundër kardinali joni dashur Ernest Stroshani, sepse na kanë dhënë edhe ne një arsye të jemi besnik Krishtit dhe Ungjillit të Tij. Këtë të njëjtë në katedralen e Shëmpalit në kryeqytet u përorua busti i një nga tre krye engjëjve të Zotit Mikaelit. Gjithashtu, kardinali Giuseppe Bettori, i shoqëruar nga kardinali shqiptar Ernest Simoni, u takua edhe me presidentin e Republikës Bajram Begaj. Gjatë takimit, Begaj vlerësoi marrëdhëniet e shkëlqyera mes Shqipërisë dhe Selisë së Shenjtë, të cilët janë reflektuar më së miri përmes vizitës së Papa Franciskut në Shqipëri në vitin 2014, bekimit të 38 martirëve shqiptar, shenjtërimit të Nën Terezës, si dhe përmes emërtimit kardinal të Ernest Simonit.